Ky është segmenti fëmijëve ku ne kemi sfida, kemi lojra dhe kemi një garë të ndershme dhe është e rëndësishme ta themi, qeshim shumë, argëtohemi së bashku dhe mbi të gjitha tregojmë edhe se si do i kalojmë pushimet verore. Sot kemi dy vajza jashtëzakonisht të bukura të cilat kanë fituar çmime në kompeticion e bukurie dhe një djalë që është kombinuar më së miri për të ardhur sot në këtë studio. Me ne në studio Niki, Rejhan dhe Kataleja. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se ju gjetëm. Mëngjes, mirë se ju gjetëm. Bravo! Të papar, tani të më tregoni pa ku i keni marrë këto kurorat? E kemi marrë ku kemi marrë pjesët. Kemi fituar misë. Keni fituar misë, keni ndonjë titull, apo të dyja jeni misë? Të dyja jemi misë. Pse ju ndryshojnë kurorat? Unë jam... Sepse ajo është misë beauty dhe unë jam misë durau. Po. A ti Miss Durrahu, do të thënë Miss Durrës si. Po. Dhe ti Miss Bukuria, Miss Beauty, Miss Bukuria. Po. E kush ju ata çmime? Një juri profesioniste besoj, apo? Po. Profesor. Profesor. Shumë bukur. Vajzat do bëhen modele misse besoj ata. Rehen për çuna nuk ka kurora, ti e di këtë. Po. Por ti je veshur shumë bukur sot. Si king. Mirë, na tregoni si mu. Përse keni qef që ju vajzat të bëheni mise modele? Na tregoni çik më tepër. Çfarë ju pëlqen? Neve na pëlqen pa me hec të miset. Të bëni sfilat? Po. Po. Dhe kush ju mbështet më shumë nga familja? Neve na mbështet mami, babi, vaj, se ato janë for time e majmave në jetë. Oh. Po të? Ki fol të mamë si miset. Kush? Mami dhe babi. Sa bukur, është sa bukur. Me dy kurora, njëra ndrysh nga tjetra, njëra me perla dhe tjetra me bukur. Rejhan, më trego pak. Po për ty, si ka qënë? Të sfilosh, të pëlqen, e ke pasion, apo me qënë se ishte motra, vendosët shkosët të ti? Jo, me që ishte motra, thash ta shifja edhe ishte shumë e motë që nëse për mua me pa. Ta shikoj të fiton të kurorën, apo jo? Pa. Kush qau në familje kur motra fitoj kurorën? Va, më shumë unë. Më shumë ti. Pa. Sa mbështetje e madhe. U bëra me gjithë emocionet e motrës. I mori ti emocionet e motrës, po motra nuk qau as pak. Jo. U gëzua se mori kurorën. Mori kurorën. Po tani, sa vite diferencë kene me njëri tjetrin ju? Una, tre, dy vite. Sa vjet që ti? Unë do mbush 9, jam 8, kurse motra është 5, do mbush 6. 5 e gjysmë. 5 e gjysmë, po ti Niki? Sa vjet që? Unë jam 6. 6? Jo, 7. 7, okej. Mirë, në ndregoni pak se qëfar planës përboni për pushime verore, se ne nuk kemë vendosur asë gjë dhe ndoshta ju në ndimoni të kemi ndonjë ide. Rejan dhe Kataleja kanë bërë plazhë, me sa shopo dhe një ka bërë plazhë. Në me kemi bërë plazhë, atë bukra kemi shku në gjitha qytetet. Vërte? Në Vlorë, në Dhërmi, shumë gjërat. Po, edhe në Vincilen. Po. Po ti Niki, ku ke qënë, ki bërë plazhë në një ditë? Po. Në Durrës, besoj. Sa mirë që e keni detin afer, jo si unë dhe Alma që jemi më të bardhë se bora vetë edhe kemi detin jo aq afer sa ju e keni. Jeni shumë e fatë, ta dinë. Në të regoni pak si jeni ju për lojrat, jeni këshu sfidues, do një pa tjetër të fitoni, apo i lini dhe të tjetër? Po, në vetëm pa tjetër të fitoni. Pa tjetër të fitosh? Po, mi po vlaj? Më dhe zonë. Një herë. Të sfitoj pa tjetër dhe vlaj? Një herë hum, do një herë dalë në vend parë, po nuk ka gjë, se lojësh. Se e ndajnë fitore me njëri tjetrin. Pa. Po ti do të fitosh Niki gjithmonë? Nuk është se duat të fitoj gjithmonë, duhet t'ja lidi ku tjetë. Fantastike, pra dy vajzre kanë fituar kurorë. E në unë, ku të fitoj një kurorë tjetër, duhet t'ja lidi. Duhet e falësh diku tjetër. Pa. Ta ma mesajë si miset. Ta ma mesajë si miset. Jo, ma më pëlqenë që nuk e kanë rëndësishme pa të në fitore. Doni dhe pa që në botë, besor? Shumë. Shumë, zemrë. Si miset. Ok, keni i lojë, jeni shumë të mirë, po jeni, aty jeni fantastik, gjithmonë fitoni. Po, gjithmonë. Po, cila është loja? Cila është loja? Po, në kë lojë ti fitojnë gjithmonë? Unë fitoj lojën e Tomit. Lojën me top? Me top? Me Tomi. Me Tomi. A, nuk po flasim për lojërat, e ishim lojërat që janë në telefon. Jo, lojën në telefon, jo, jo. Flasim për lojërat, lojërat. Po, s'luani telefon. Aha, ne lujmë talashe, kryqëra. Po, edhe shumë lojërat. Edhe hap dollapa. Edhe hap dollapa. Se unë e kam fitu në i herë lojën hap dollapa. E ke fituar në herë? Po. Ne hap dollapa në kemi këshu, sigur e kemi mësu për me që një vjetë. Luani... Për ditë. Dë bashkë? Po. Jo, edhe me shokët e lagjes. Me shokët e lagjes, pra luani në lagje. Po. Po ti Niki? Hap dollapa. Edhe ti luani në lagje?
Pra, nuk shndron gjithë posta? Gjitha lojrat. Gjitha lojrat? Po. Shumë mirë. Por që jeni gati që ndonjë herë fitoren t'japni edhe dikujt tjetër. Po. Tani përpara se të shkojmë tek lojrat, po duhet të shoh kurorat, po i shoh me shumë kureshtje. Kurora e motrës është e 2004-s, kurse e Nikut është e 2003-shit. Jo. Sa mirë që... 2004-s. A, të dyja të 2004-s, shumë mirë. O, janë të shmime të ndryshë. Jo, unë jam 2024. Dhe mua më bëqenë që vlajë saj... Një me gurë, tjetra me pela, po shumë të bukurë. Që rejën, i banë mund gjithka shumë mirë. Po, po, besoj do bëhet një producent i jerë sekund, që më përdojtë. Dhe mund të apësh të 7.5 në një moment të dytë, mendoje. Mirë, ikim të klojrat? Ikim të klojrat. Do nisim njërë me këtë lojë, që ne kemi të vendosur edhe në tavolinë. Një lojë thjeshtë, cilë ne kemi luajtur shumë në kohën tonë. Ku duhet të shë... Që? Fshatë qytetë. Ne duhet vetëm të shënojmë një shkroj, që ua themi ne, dhe ju më pas do bëni plotësimin e se cilin reshtë. Jini të mirë të kjo loja, jini si lojnje? Po, motër ndoj më ndimoj pak unë, që e është akumë në parashkollë. Po, mirë. Jo, jam në kopërsh. Kopërsh. Po, pra parashkollë. Po, ti një gjësie, me këtë lojnë, ne ti do ndim? Po, pak. Do pak ndim. Do të ndimojmë të gjithë dhe ne. Me gjithë dhe Rejhan është i rritur edhe shumë i përgatitur, unë ndimoj njërën nga gocat, edhe ti Alma ndimoj njërën nga gocat. Bërë në shtu? Do i mërë në strëllapsat, do t'i shkruajmë aty, si me ndoni. Jemi gati? Gati. Nga e frut tavolinë. Ja. Nga frut tavolinë. Ta frut tavolinë, po se bje kurora. Se nuk e... Bravo, ja dhe djali shtëpisi e regulloj situatën. Do ndime shkrujt. A do i themi? Do i themi me fjallë më mirë si me ndoni. Do i themi me fjallë, po do në thoni do i fjallë të ndryshme, do mundohemi. Do zedim një shkojnë të parë? A. Okej. Aeroplani. Jo, jo, me emër një. Emër. Okej, Alba. Okej. Një emër me? Amaris. A, shumë. A. Alba. Ta shumë Alba. Jo, jo, i thate. Alma. Ja, Alma. Alma. Si, si. Si Alma jonë. Ja. Koto dash. Kaq. Mirë. Mbi emër. Me A. Po. Me A të një me. Aslani. Aslani. Aslani mire ke. Aslani. Agaj. Agaj. Po, një dhe të tjera duhet të thonë. Një tek do të thonë. Vetëm një, okej? Një mbi emër tjetër me A? Ha, pra... Alushi. Alushi, pra kuaj e se ne përëndimon. E gjithon vetë, një send me A. Jemi mësues tolerant. Me ndohuni pak tani, me ndohuni pak vetë. Amita. Amita është pje. Nëse më kërisë në ambalajë, po prapë nuk shkon? Po, sendo është, po mirë, nejë. Ushqim. Dhe them një tjetë. Aeroplane. Po, do të bëjmë pak të thjeshtë. Të gjithë si grupë do thoni një fjallë. Po, nuk do nëzitosht të atuar është i të gjithër janë, mirë? Oke. Oke, shkojmë tek një kafsh me A. Arushi. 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 Mirë, super, perfekt. Ariu. Ariu polar. Po. Kemi një... Edhe Arushi. Edhe Arushi regu. Majtë. Fshatë. Prit, se duhet një fshatë me A. O, Alba. Një fshatë me A, tani u vështërsua. Një fshatë me A. Keni kanë durë si ndo një fshatë me A? Ka durës i ndoj një fshat me A? Pa. Ka, ndo, pa, mund t'ket. Arra, pojta. Mirë, i bëjmë skip fshati, do të duke flasim fare. Asë duke përpërpër fare, zështë nuk kemi të mirë kaq në toponime. Dukëshëm. Mirë, ikim tek shkronja, jepi një shkronja, Alma. Dë. Së. Së, oke. Një emër me së. Sara. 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 Shumë. Një mbi emër me së. Sa. Seferi. Seferi. Shumë. Seve kemi Seferi. Seferi. Okay. Shumë mirë. Oke. Okay. Send me së. Pa, send me. Stilolapsis. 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 Shumë mirë. Një kafsh me së. Kafsh. Së. Sora. Soka. Sora. Soka. Sora. Zora. U këta që.
Po një Julian, ose ndihmo me zot lart ose mos ndihmo fare. Pra, një kafshë me sora. Sora. E pra. Sora. Mirë. S'ka fajmi kjo është më lart. Pa ka ngelur tjetrën. Shat me sa. Kjo. Shat me sa. Ka durrësi. Ka durrësi. Shat me sa. E kaloj fshatin, s'po na pëlqen këto fshatra, ne jemi fëmijë qyteti, nuk keni qytet me s. Qytet me s. Qytet me s. Atali. Saranda. Saranda. Keni për plazhu këtë vit. Po, se neve kemi qenë Sarand. Po s'na ndihmo ose gjim vit. Po, nuk ju ndihmojmë. Qytet me s, ja s'po ju ndihmojmë. Qytet me s. Saranda? Jo, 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 kemi qytet. Do donim, do donim. Sara. Një vend që shumë i mirë për plazh, për turizëm në Europë. Vogë. Ka ushim shumë të Spanja. Spanja. Bravo. Spa. Kemi qenë në Spanjë. Bravo. Vërtet? Bukur. Bravo. Tani. Mirë, tani më mirë ndrojmë lojë, sepse kjo loja për në vërë më bështirë. Tani me panto. Mime. Tani, ne ju themi një fjalë, do ju a shkruajmë, vetëm njërit për jush, dhe ai që do ta marrë fjalën, duhet të bëjmë me shenja që vajzat të kuptojnë, apo nëse bëjmë vajzat ju të kuptoni, se... Po, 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 se... Cila është fjala? E kuptuat? Unë them që ta nisim duke testuar me Reja. E shë vetëm ti fjallën. Do vishte kun shumë ishtë, do vishte kun. Shumë. E tu? Bravo. Bravo, bravo. E pe fjallën, tani me shenja duhet të tregosh vajzave se cila është fjalla. Pip. Do shkosh shko prapë, bërë, ne? Makina. Makina, bravo. E gjeti. Bravo, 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 bravo. Tani ka radhën Niki dhe pastaj Katalez do ja themi në vesh, okej? Okej. Dale. Do shënojmë një fjallë tjetër. Dale. Një fjallë të thjeshtë, Syrian. Pasi, atë ku më ndohem të bëj. Një fjallë praktike. Unë jam kompleks njëri, ti e di këtë. Jo në rast. Kompleksitetin të në të rast, lërë në shtëpi. Lërë, atje ku ke shtëpin. Në ti. Mere. Në ti ti mere. E shë vetëm ti. Duhet shih një niki. Matë. Matë. Jo. Qfarë? Qenë. Qenë. Bravo po këta që nga të shkëllqyër dhe kjo loj. U deshta bravo, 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 bravo. Tani una. Tani do shënojmë një fjalë tjetër. Do ta themi dhe ty. Fjalën ja të mendojmë pak. Po nuk do bësh me shenjë, duhet ta shpjegosh vetëm me shenjat e tua, pa treguar që. Ja. Mali. O si shpjegohet mali me shenjë. Ja. Mali. Nuk do të thuaj. Nuk do të thuaj. Nuk do të thuaj. Nuk do të bësh me shenja. Marr një shembull. Jo, nuk ka fajs, nuk e ka shpjeguar njëri lojën. Them kot, nëse themi, unë të them ty fjalën te veshi lule. Ti duhet të kthehesh nga vllai dhe shoqja jote dhe t'u tregosh me shenja se si duket një lule. Ose jo fjalën, ju tregon vetëm lule se si duket. Jo, jo fjalën. Ose thuaj. Do provojmë edhe një herë me shenja. Vetëm me shenja t'u tregosh. Nuk ka fajt se nuk e ka realizuar. Po, hajde të tregoj një fjalë tjetër. Hajde të themi një fjalë tjetër. Ja, ta them. Hajde të themi një fjalë tjetër. Kështë fundit? Po me shenja. Me shenja. Bëja e këshu me shenja. Bëja, tregoj e pak se si vendoset, për shumë. Si vendoset, si e vendosim të fjallën. Mali? Jo, jo, jo. Zogu? Ku e mba në ti këtë fjallën që thash? Ku e ke vendos? Kurora? Pa. E gjetën! Mirë. Tani. Tani thjeshtë Reja në një kaj që mirë Katalenës, më zdoj kuptoja kur. Ska gjë, ska gjë, i komplekse më pëlqen. Mirë, do përmë dhe një të fundit alo, po këto herë do të bëjmë mundetit dhe të tret do të gjenë se qëfar ne po bëjmë, njëse ti e para. Ne do të bëjmë një... Po, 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 po. Se mos e thua dhe ti si Katalea. Po, qëfar nuk ndodhë. Po, qëfar nuk ndodhë dhe unë të dhejmë, s'ka zhët keshë, edhe unë. Katalea, edhe dhejmë, s'ka asin gjët keshë, edhe ne. Po, asin gjët keshë. Asin gjët keshë s'ka, po jo. Pa. Asin gjët keshë s'ka, shumë mirë. Tani, unë do t'ju them. Jo, jo, dale, ta shuaj unë ty fjallën. Po, pse duhet ndodhë? Unë ta shuaj ty fjallën, dërsa ti ma shuaj mu fjallë.
Jepi, duhet ta gjeni me patjet. Ose shi. Se duke qenë se është bërë dhe ferma VIP. A, kullodele, kshu... Lopa. A shtu o temë. Je bjarë, pa shpalos talentin. Do marrë haku të një mua. Ose shi. Jo, nuk e shoh. Jo, të beto, po unë do e shoh gjithësi, apo duhet, po më duhet e shoh? Unë do të shofësh. Provoj. Shqiponja! Jo, është një gjashëm e Shqiponjën. Zogu! Zogu, talë në dyshja. Talë në dyshja. Sora. Po. Zora. Vetë rëmë. Dallën dushje? Kolumbi? Jo. Kolumbi? Pulbata? Jo, nuk mund të tregosh fjallin. Fola? Ja, i zëmë kamerë, a? Bufi! Shqipria! Po, mos edhe... Bufi? Jo. O, Bufi po, moj! Jo. Jo. Ese ishte Bufi? Jo, ishte një ngjash me Bufi. Kasqep? Kasqep? Kakra? Të këthyër, shumë. Po pra, qëto zo ka skep? Papagalli! Jo, fluturon lartë aji, fluturon shumë lartë, po papagalli fluturon poshë. Shumë lartë. Êshtë si Shqiponja. E, dini ato këngën e peskallakës? Skifter! A, fiksë! Skifter! E, gjetë, e shalmë. E, më në fund. E shalmë. Po, desh në fakt pa ko, e vërtet. Tani, të gjithë do lëmë fitu e sot, jemi d'akord? Pa! Bravo! Ne do ju presim sërish në këtu studio me shumë dashuri. E shijuat këtë intervist? Pa! Ju se keni ide sa na keni argëtuar ne. Faleminderit shumë që erdhe. Unë nuk kam qeshur kaq sa sot që nise të gëti emisioni. Jini shumë të mirë dhe urojmë shumë suksese. Faleminderit. Dhe sa më shumë kurora. Ndoj kurore për ty, Rejhan. Okej? Si King. Okej. Mr. Dura. Dhe një vëlla fantastik që je. Tani, ne shkojmë në një shkëputje të shkurtër, themi vetëm pas pak. Qëndroni me ne.